morën peng, se vajtin Portugali ky, si pranoj kushtet e tyre, që favorizonin palën tjetër, jo popullin e ti, u këthë aty, në gjithu si që në ta, këta bënë sikur nuk arritën do të administroni situatën, të ndërkombëtar, erën bëjnë serbët, pisoletën të koka, me e një shikoni, e keni të regjistruar. I thuaj thanë zëndës presidentit, të tërheqë trupat, në mënyrë që ne të hymë Sarajevë pa luftë. Dakord, ndryshe, ta zbrazë, dakord, thë i shkretë. Pam për mori telefonin, e ashtu i si urtë kur është e mori, pa për mori. E u bëgani që tha, jam presidenti, ku i dhe i? Jam peng tha, vazhdoni luftën! Pse nuk din të a i dërzoj? Pse nuk din të a i të andës su flashe edhe 5 vjetë në shumë? Po si, do të thinë dhe i, poplin e ti të masakroj, për shpëtuar kokën e vetë.